Vërtet ka para çiftelis dhe kjo e kënon të këngën e Ago Ymeri. Shumë i mirë. Ago Ymeri na u martu. Po, Mirë, po ka pas Shumë e madhe si kam. Po, më, është legjendare? Po nga Ago Ymerit. Po, po, nga malet vinë legjendat. Ishte virtuoz. Virtuoz. Ishte virtuoz dhe këndonte këngë të e historisë që këngë të besës. Dila të të bëj një foto. Edhe të që. O mirë bane, o, me pasjerit fotot tonën të Marko Brumos, të burrit më të smut të këtyre krahinave. Doni? You are free. Yes, okay. Do ti. Hajde vëlla. Sot do t'ju flas për historinë e Ago Ymerit. Këtu kemi një lapidar të mrekullueshëm që mes dy rreshta përfshin historinë e Ago Ymerit. Pra si që thash, këtu jemi tek varri Marka Brungës dhe le të vendosim një degë lisi, sepse edhe ai kështu ka lënë amanetin e tij. Është i varrosur këtu në kësaj kodrës, te këta lisat këtu. Dhe këtu kemi një përkujtimore në kujtim të tij dhe të kishës së Zojës, ju udhëtarë që vini nga kaloni këtu dhe lutni për të ardhmen. Në paqe lumturi të përjetshme të gjithë njerëzimit, ngjituni lart të sheshi kishës së bujqërve, kishë ndërtuar nga bujqërit, me mbështetjen e dyrëve fisnik në fushësit e ndërfanës. Aty ndodhet varri i Sokratit të Mirditës, Marka Brunga. Çdo derë e sofër mirditore priti me dashuri e bujari, ashtu si çdo derë e sofër dibrane dhe Paris së Dibrës. Paria e mençur e Dibrës sa herë kishim një vaki shkonin nga rruga e largët se a po vjen miku tyre i shtrenjtë, Marka Brunga. Që në çdo sofër e mexhlis të tyre i zuri vend fjala, ai që i pasuri të pasurve, sepse pati gjithçka që i duhej, dashurinë e Mirditës e të Dibrës, bashkudhëtar të përhershëm mençurinë e tij, fjala drejtë e mprehtë, si dhe çiftelinë për këngën Ago Ymerit, të cilin e këndojmë me gjithë zemër në çdo vatër për zotët e shtëpisë. Unë i falenderoj gjithë ata që kanë ndërtuar këtë memorial në nderim të tij dhe le të jetë kjo degë lisi një tufë lule më e bukur për të aty ku pushoshin bujqërit, sepse këtu në Nërfushas kanë pas tokat më të pjellore, më të bukura të gjithë krahinën e Mirditës. Dhe po këtu sipër ndodhet Gziqi dhe Ndërfandina. E këtu kalo përmes rruga Kombit tashti. Dhe që ata mos largoshin për të shkuar në malin në kodrat e Gziqit, e ka ndërtuar kishën e bujqërve, e cila ndodhet këtu në këtë kodër, pra këtu pranë këtij memoriali. Ago Ymer Ulqini ishte djalë në lule të moshës. Të sotmen u martua dhe të nesërmen i erdhi karta nga mbreti. Ty Ymer, Agë Ulqini të nisesh e të shkosh në luftë, se po na sulmon armiku. Kjo kartë ishte një kartë e zezë, e hidhur, se ndante trimin nga vasha, po Ymer Aga ishte ushtar e nuk e bënte fjalën dysh. U ngrit, Shaloi balashin, ngjeshi armët, shkoi, u la shëndet miqve, shokëve, nënës, tatit, pastaj vajti e ia tha e i tha vashës. Moj vasha ime, mua më dërgoi mbreti fjalë, të shkoj në luftë e duhet të nisem. Merrmë edhe mua me ty, Ymer Agë, i thotë vasha. Jo vashë, nuk të marr dot, se atje i thonë luftë e lufta është për burrat. Unë dua të më japësh besën se nuk do të martohesh e do të më presësh derisa të kthehem. Më thuaj sa do të më presësh. Ti më thuaj moj vasha ime. Do të pres nëntë ditë, nëntë ditë janë pak moj vashë, udha ime është e gjatë dhe lufta është e gjatë, se kjo luftë bëhet në dhe të largët. Në më do, siç të dua, të më presësh nëntë vjet e nëntë ditë. Si të shkojnë të nëntë vjetët e të nëntë ditët, e unë të mos kthehem ti vashë martohu e trashëgohu se kështu qenka thënë, atëherë unë s'do jem gjallë. Vasha psherëtiu, Ymer Agë do të të pres nëntë vjet e nëntë ditë. Kështu e lidhën besën dhe ata të dy. Ai shkoi në luftë dhe ajo të presë nëntë vjet e nëntë ditë. Ymer Agën i la shëndet. Ymer Agën e zunë rob dhe e dërguan në burgjet e Spanjës. Kur po afrohej nëntë vjetshi edhe nëntë ditëshi, Ymer Aga nuk hante as nuk pinte. Mirëpo, Ymer Aga e ka zemrën e ngrohtë, sepse vasha i ka dhënë fjalën ta presë në shtëpi nëntë vjet e nëntë ditë. Ai e la këngën e çiftelisë dhe bie mbretit të huaj çuditet me të. Ç'është ky njeri çohet që s'tutet, futet brenda në burg të kështjellës. Është Ymer Aga i Ulqinit tonë, e pastë zemrën e fortë. Mbas nëntë vjetësh, Ymer Aga i kërkon të bijës së mbretit që ta lirojë dhe të kthehet tek vasha e tij. Dhe vajza e mbretit i thotë çfarë do të më lësh peng mua Ymer Agë që ti që të lë ty të shkoj. Të lë besën time o bijë e mbretit. E bija e mbretit e di se Ymer Aga është shqiptar dhe se shqiptari vdes dhe nuk e shkel besën. I thotë ngrihu Ymer Ago shalo kalë dorin dhe arriti për tre ditë në Ulqin. Pas tri ditësh, Ymer Aga u kthye në burgun e Spanjës dhe paraqitet tek mbreti. Mbreti e shikon i çuditur nga kryet e shkallëve e thotë, Ymer Agë, shqiptari, ti paske qenë me të vërtetë burrë i besës. Të lumtë, pastaj kthehet e u jep urdhër rojeve. Ymer Agën ta lironi të shkojë ku të dojë. Burrë qenka e burrë qoftë, lëshoni dhe të nëntë shokët që ka. Dhe këtë histori të bukur e kemi nga Mitrush Kuteli. Faleminderit. Me të të lëshoj vetë, po në nëqesë o ku me i marrë, o tash në një vjetë, unë rëpizë. Po ta qesë gjikë një dorëzonë, po qesë zotin që më kolon, se shkoj shpije dhe kthej prap, qoti ja gëzil dhe dorin, për tri ditë ma më kap shulqin, për tri ditë e për tri netë, më rika më magu në vend të vetë. E kur. ka shkua te jetë një grua, po që tamën tu i vajtua, mirë se gjej, ma i thotë një plak. Mirë se vjen mori Robizon, ka po vjen ti Robizon, prej së zezës njësa i spaj, ka naj fjalë për aga Imerin, aga Imerin e kanë vra, Kadria që e kanë ba. E vëmën e të dimër e plakë që në të pana të dukën bardhë, që në këta krushë që janë të jardhë, të kujnu se janë të i marrë, krushit janë pra Selim Begut marrin nusën të gajmerit. Ka është rruga o për me dal, hajde del të një një dërl. Agë me vizil dorin me zinë rrugë, në i zanë krushin. Neshe mirë krushë vëdhar, mirë se vjen ti Robizon. Ka po vjen ti Robizon, o prej së zezës një sa i s'po. Eu ka nëj fjalë për aga Imerin, aga Imerin e kanë vra. Ka tri javë që e kom pa, por jam anë të mua ma kalon. Dy fjalë nuse së me ja thonë, thuaj dy fjalë sa të dush, hajte falë mërë jabanxhi. Ka nis nusën me qortua, a mje kanë kur e martua, e martua unë jam konë, e krajli robë burin ma ka zonë. E fol ka paston e zezanon, se ka pas një shajmon. Për vëllon ka vëzoj një shon, zdrypi vasha prej koqis, kthejera në vithë doris. Ulle mori krushqe vëdharë, se m'ka vardhë së të burri po. E fa se më ka vardhë sa të burri parë, se Selim Begu të me i qo fjalë. Si në më falë të zoti në i djallë, ty më të parin do të zakumar. Si në më falë të zoti në i qik, e ty më të parin mërë, o unë do të zanikëm.